Si shtot opozita, si pas programit parashihen përshirje 21 parcela, mbi 56.000 metra katror, tokë publike me çmime pjellësare nga 1 deri 73 euro. Po para mendoni tash kush po akuzon? Po akuzon një opozit, po akuzon një parti e cila e shiti gjysmën e Tetovës. Dhe për këtë, unë lirisht mund të dëshmoj me fakte, gjatë mandati qeverisjes së BDI-s, BDI ka shitur shumë prona publike me 3, 4, 5 euro metër katrorin. Unë mund të dëshmoj edhe me dokumente, ka shitur monopolin 15.680 metër katror me 5 euro metër katror, do të thotë gjithë këtë pronë ka shitur 78.000 euro real. Ka shitur, ju e dini, historinë e famshme të Shikellakit të serbo-malazezit Daka Davidovic, që shiti 5.900, 6.000 metër katror në vlerë prej 29.000 eurosh. Do të thotë shiti Shikellakin në vlerë prej 29.000 eurosh, edhe atë një kontraversi, një biznismen i kontravers Daka Davidovic. Ajo që është me dhimbshme. 227.690 metër katror të Teteksit ka shitur BDI-a në kohën e saj. Edhe e dini sa? 4 euro metër katror. Shiti aluminën 2.500 metër katror në vlerë prej 5 euro, 120.000 euro ka shitur 25.000 metër katror ka shitur aluminën për 120.000 euro. Shiti Interprometin, edhe atë një pjesë të Interprometit është këtë 3.750 metër katror, 18.000 euro. Dhe shiti fabrikën e Dinsvo 28.000 metër katror për vlerë 5 euro metër katrorin, gjithse 140.000 euro. Mund të paramendoni çfarë dëmi i kanë bërë Tetovës dhe sa prona kanë shitur, dhe prandaj them është që sharake, është ironike që sot po jo parti del akuzon se po shitën pronat publike